E të marrë një ndjesi nga terreni lidhur me procesin nga Zoti Ditmir Bushati, ish ministër i jashtëm i Shqipërisë dhe pjesë e misionit të OSB-s për vëzhgimin e zgjedhjeve presidenciale në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Zoti Bushati, këto zgjedhje ishin të pazakonta dhe u zhvilluan në një klim teje të polarizuar politike në vend. Çfarë konstatuat ju, cila ishte klima në qendrat që ju vizituat? Besoj se ka dy realitete, është realiteti politik që përcillet kryesisht përmes deklaratave të kandidatëve dhe medias, por nga ana tjetër, qendrat e votimit të cilat ne kemi vëzhguar, procesi ishte krejt normal, i relaksuar dhe besojmë se u menaxhuam në mënyrë të shkëlqyer dhe me profesionalizëm, sidomos në kushtet e Covidit. Natyrisht, klima politike ka qenë tetë e polarizuar, që ka e bën këto zgjedhje unike në historinë e Shtetet Bashkuara të Amerikës. Gjithë vëmendja e botës është këtu, shtuar jo vetëm Covidin, por edhe protestat që kanë paraprirë procesit zgjedhor në moton Black Lives Matter. Dhe në këtë kontekst mund të thuhet që mënyra se si është administruar procesi, pjesëmarrja në format ndryshme të votimit të zgjedhjeve në Shtetet Bashkuara të Amerikës, dëshmojnë gjithashtu për një besim të qartë që zgjedhësit kanë tek institucioni i votës. Dhe mendoj që për gjitha vendet që do të shkojnë në procese zgjedhore, përfshirë edhe Shqipërinë në pranverën e ardhshme, duhet nxjerrë mësime se si mund menaxhohet më mirë procesi zgjedhor në kushtet e vështira të pandemisë. Zoti Bushati, nuk është e pazakontë që në vende ku ka problematika të mëdha në mënyrën se si menaxhohet zgjedhjet, procesi zgjedhor, sikurse është Shqipëria, ku ju keni qenë në detyrën e ministrit të jashtëm, shumë palë politike përpiqen të përqafojnë problematikat e zgjedhjeve, edhe atyre amerikane. Çfarë mund të merrnin palët politike atje për shkakun vetë që të mund ta përdornin më pas? Gjëja kryesore që besoj e dallon qartë Shtetet Bashkuara të Amerikës nga të gjitha demokracitë perëndimore e jo më nga vendet në zhvillim, siç është rasti ynë, është fakti që institucionet në Shtetet Bashkuara të Amerikës janë mjaft qëndrueshme dhe solide dhe janë garancia kryesore që deri diku kufizojnë edhe egzagjerimet që vijnë nga jeta politike. Pra se shohim mënyrën se si kanë operuar e gjithë trupa zgjedhore, dhe jo thjesht guvernatorët apo sekretarët e shtetit në secilin përshtatje këtu, mendoj që është një mësim i cili duhet nxjerrë me shumë kujdes. Dhe së dyti, gjithashtu mendoj që zgjedhësve ju operuan mënyra nga më të ndryshme për të votuar në kushtet e pandemisë, çka e bën gjithashtu specifik dhe të veçantë Shtetet Bashkuara të Amerikës në raport me vendet e tjera. Ne në Shqipëri për fat keq tentojmë të barazojmë simptomat e krizës me cilën përballet sistemi demokratik vetëm me egzagjerimet e politikës dhe harrojmë nga ana tjetër që ndryshmëria e institucioneve dhe besimi i zezve tek vota është një element jashtëzakonisht i rëndësishëm. Pse kanë rëndësi, zoti Bushati, zgjedhjet në Amerikë për Kosovën dhe Shqipërinë bashkë? Natyrisht zgjedhjet në Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë rëndësi për gjithë botën, dhe në rast se do të kishim mundësi, secili prej nesh do të kishte dëshirë që të votonte, por për Shqipërinë dhe Kosovën apo shqiptarët në përgjithësi ku ato jetojnë ka një rëndësi të posaçme. Kujtoj këtu që administrata apo shtëpia bardhë dhe vetë presidenti Trump janë përfshirë në procesin e normalizimit ekonomik mes Kosovës dhe Serbisë, që ne shpresojmë dhe urojmë që të pasohet me një marrëveshje detyrueshme për të dy palët, si dy shtete të pavarura dhe sovrane, dhe nga ana tjetër, presidenti Biden ka një karrierë qoftë në Senat apo ashtu dhe në shtëpinë e bardhë që është e lidhur në mënyrë të njëtrajtshme me Shqipërinë dhe me faktorin shqiptar. Mund t'ju kujtoj që në tubimin elektoral të Michiganit, Joe Biden ju referua në mënyrë eksplicite eksperiencës tij në Kosovë dhe eksperiencës të djalit tij që nuk jeton më. Dhe janë disa procese jashtëzakonisht të rëndësishme në Ballkanin Perëndimor, ku Shqipëria dhe shqiptarët kanë një rol kyç, presim që këto procese të intensifikohen më tej me një qasje të qartë dhe mbështetje të qartë nga ana e Shteteve Bashkuara të Amerikës. Por
mënyra se si kanë vendosur amerikanët se kush do ta drejtojë shpinën e bardhë, ka rëndësi edhe për të ardhmen e aleancës transatlantike, ku Shqipëria është një vend antar i NATO-s, raportet e reja ndërmjet Shteteve Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian, qasjen drejt forcimit të multilateralizmit apo një le të themi hapi pas që është shënuar me daljen nga disa prej nismave të rëndësishme gjatë presidencës Trump. Të gjitha këto janë çështje të cilat në një mënyrë një tjetër kanë një rëndësi të posaçme për vendet për Shqipërinë. Faleminderit zoti Bushati.